Andi, për pak hymë në vitin elektoral dhe si çdo departament edhe ju keni drejtën tuaj të bëni propozime për programin elektoral. Pyetja ime është, ka filluar puna në departamentin tuaj, keni propozuar pra? Po, atëherë përpara 2-3 muajsh ka filluar një proces i gjerë me 26 departamente të Partisë Demokratike ku ka filluar puna për hartimin e propozimeve të programit, sepse edhe njëherë nuk e bën njëri programin, është një punë kolektive ku gjithë secili duhet t'japi inputin e vet edhe propozimet e veta. Ne kemi bërë punën tonë dhe ditën në vijim do e botojmë që të ushqejmë debatin publik dhe kjo ka një rëndësi të madhe nga çfarë bëjmë më parë, sepse edhe kjo na është miratuar, na është mbështetur që të shtymë debatin e ideve, jo të bëjmë gjërat in kamera, pa transparencë, pa e ditur një. Le ta shtymë debatin e ideve. Ne do botojmë propozimet tona dhe do luftojmë që ato propozime në debatin publik të dëgjohen. Kemi filluar të detajojmë disa prej tyre në atë që ne quajmë vera ideve, ku të rinjtë edhe njëherë departamenti disa prej propozimeve tyre kyçe i kanë shtjelluar në artikuj më gjatë, por sinteza do botohet ditën e vijim dhe na takon neve më pas që të bindim sigurisht brenda Partisë Demokratike, jashtë Partisë Demokratike, sepse vetëm duke u përplasur idet, formsojnë idet që i bashkojnë gjithë njerëzit bashkë, jo duke i imponuar ata, duke zhdukur idet e tjerëve. Dhe kjo është prapë një ndryshim filozofie që kemi ne. Dhe së fundi është një test edhe për çdo të rinj, edhe më pak të rinja se fjalën trim, por është një punë kolektive, nëse nuk arrin bindim qytetarët shqiptar në periudhë preelektorale disa muaj më parë, atëherë do thotë që idet tona ose s'janë mjaftueshëm të forta ose s'janë mjaftueshëm të sakta për kontekstin shqiptar dhe ato duhen ndryshojnë. Qartë, le të vinte hallet e vërteta tashmë të opozitës dhe më saktë të Partisë Demokratike. Pyetja ime është për të dëgjuar dhe filozofinë tuaj, pra filozofinë e departamentit Brain Gain të ekselencës, filozofinë e të rinjve më saktë. Çfarë duhet bëjë Partia Demokratike që të fitojë zgjedhjet e vitit ardhshëm, vini nga një humbje e radhës ajo e Himarës? Po, hallet e vërteta, nëse më lejoni vetëm të flas për hallet, gjitha janë hallet e vërteta. Unë besoj se në Shqipëri kemi hasur një deformim të spektrit politik, sepse sigurisht ne kemi përpara një regjim autokratik. Kjo është një realitet, por rrokasim gjithmonë drejt një regjimi autokratik dhe nëse është e nevojshme dhe mund t'i detajojmë arsyet sepse, por është fakt që jemi në regjim autokratik. Edhe nëse ne i vëmë të gjithë energjitë tona në një betejë ballore, proteste ndaj tyre, atëherë ne do formsojmë një brez që është negativ ndoshta, sepse kuptoni, nëse kalon një jetë 10 vite vetëm duke sulmuar, vetëm pa duke harruar aspektin e ndërtimit, krijon një lloj frustracioni të brendshëm. Dhe gjithashtu, nëse emërua si përbashkët zhduket, pra nëse ne bëjmë vetëm protestë, atë që njerëzit bëjnë halli i vërtet, sepse kjo bie halli i vërtet është lufta ndaj regjimit. Nëse ne kemi vetëm këtë këmbë, ditën ku emërua si përbashkët Edi Rama të zhduket, ne do shohim që ndoshta s'kemi gjë që na lidh bashkë. Po kjo do ishte një katastrofë, sepse atëherë ne shpresën që do kenë shqiptarët tek ne, do e zgënjejmë, sepse do fillojnë persona që pritse, unë s'dua këtë në program, unë s'dua këtë drejtim të shëndet shqiptar. Ndaj është thelpsore, ndaj është halli i vërtet formësimi i ideve dhe programit më përpara që ne të kemi një këmbë negative e dim kundra kujt luftojmë, por të kemi edhe një këmbë pozitive, ta dim se për çfarë luftojmë dhe ku duam ta çojmë Shqipërinë. Që Partia Demokratike të jetë në gjendje të fitojë, janë disa gjëra që duhen bërë më shumë, janë disa gjëra që bëhen shumë mirë, ndoshta janë disa gjëra që nuk janë bërë akoma dhe që duhen bërë. Gjëra që bëhet shumë mirë është absolutisht protesta. Këmba e protestës, kjo këmba e rezistencës. Ne nuk kemi pasur asnjë frikë të denoncojmë me emër kriminal të Shqipërisë. Nuk kemi ne që kemi deputet, ministra, kryetar bashkie, zvendës kryeministra të përndjekur ose që kanë qenë të dënuar në Itali, në Greqi. Ç'është rilindja? E kuptoni, ne kemi pasur frikë edhe bandat kriminale në zonat e ndryshme të Shqipërisë të denoncojmë. Ne kemi 325 ditë, duke se është 326 që do jetë sot një proteste qytetare tek rruga e shpejtë 226. Kemi nesër protestën e 21 mos gabojmë para bashkisë Tiranës. Pra protestën Partia Demokratike e bën shumë mirë dhe duhet ta vazhdojë. Por ajo që duhet bëj duhet ndoshta sekuencoj më shumë sipas profileve të individ. Për shembull, pra këmbën e parë thamë është protesta, këmba e dytë është absolutisht, baza e dytë është ideja, kjo që thamë. Programi se ka disa qytetarë, disa demokratë që duan të angazhohen dhe janë shumë zot për prodhu ide, për shkujt artikuj, për të gjeneruar fjalime, por ndoshta jo për të shkuar dhe të përplasen me regjimin në protestë. Pra aty duhet të jepet mundësia dhe kjo po ju jepet, pra kjo është koma e dytë që bëhet shumë mirë. Pjesa e tretë që ndoshta është më e vështira për shkak të situatës ku jemi është betejë institucionale. Disa demokratë të tjerë në brenda institucione, por institucionale, pra deputetët, ata që në këshilla bashkiake, dhe ata kanë rolin e tyre, dhe është rol institucional. Fatkesisht, në Shqipëri, ekuilibri i pushteteve nuk ekziston, është një mit, sepse as institucionet e pavarura, as parlamenti, nuk kemi amendamente që votohen, nuk kemi ligje të opozitës, pra nuk kërkohet as një sekond të krijojnë të ekuilibra që në vendet e tjera, që është e vërteta, edhe vende mesatare demokratike, ndërtojnë se tani Partia Demokratike në gjithë këto vite një ide të mirë do të ketë pas për një reformë, dhe qeveria nuk ja ka miratuar asnjë, sepse është një koncept shumë
konfliktual, por betejë institucionale duhet bërë në çdo çast. Dhe e katërta, që është ajo që ndoshta nuk bëhet dhe që duhet bëhet më mjaftueshëm, që unë cilësoj thelbësore, është roli me militantin, me antarin e Partisë Demokratike, rolin e terrenit. Sepse unë jam i bindur sot që një që propaganda e ka krijuar si fjalpisë fjalë militant, ndërkohë që militantizmi është diçka normale, është një person që me pasion angazhohet brenda një parti politike dhe drejt një rrymë frymë politike. Një fjalë militant nuk është fjalëpisë, dhe janë militantët e Partisë Demokratike që nesër do ndeshen me mafiozët në rrugë.